noi në derbi me disë ekipeve Trepqa dhe Ponte Prizreni. Filloj me ekipin Mysafir, kapiteni ekipit me numër 6, Baldrin Hajiu. Shpëtim Muharemi, numër 12 James Jackson, numër 13 Ramadan Zekiqi, numër 15 Yldrit Sahiti, numër 21 Samir Zekiqi dhe numër 23 Altin Majuni. Treneri Ilir Segmani dhe ndim treneri Izet Tahiri. KB Ponte Prizreni, kapiteni ekipit me numër 10 Somel Shaqiri, me numër 0 Arbe Rushiti, numër 4, Christian Bradford. Numër 8, Yl Gashi. Me numër 9, Leonid Morina. Numër 19, Christopher Waller. Numër 12, Qëndri Majazaj. Numër 14, Urim Zenenaj. Numër 19, Alin Hashimi. Numër 22, Blend Matoshi. Numër 35, Brandon Scott. Dhe numër 63, Elliot Cole. Treneri Arno Rifati me ndim trenerin Ligan Bityqi, si dhe gjyqtarët Dardan Majuni, Ade Goçaj dhe Artan Gashi. Të ndëruar shikues të Art Motion, ju përshëndes për zemërsisht nga palestra sportive Sezais Huroj, ku për pak qasë do të fillojë ndeshja e vlefshme për xhiron e 13 Superligës së Kosovës në basketbol, ndërmjet Ponte Prizrenit dhe Trepqës. Minatorët në ndeshjen e sondme do tentojnë të arrijnë fitoren e 5 radhasi në Superligë, kurse Prizrenasit synojnë të ndërprejnë serinë 8 negative prej 4 humbjeve radhasi në xhiron e kaluar. Trepqa bati pun të let, nëse mund të dhejmi kështu, pas ju takua në Mitrovicën me Boren, skuadrë e cila ulltoj e përgjysmuar pas probleme financiare në klub, kështu që ekipi Ilir Selmanit fitoj me rezultat të thell 136-70. Gana tjetër, Ponte Prizreni zhvilloi një loj mjaft të mirë në pjesën e parë të ndeshjes ndaj Rahovecit, por në të dytën vreshtaret patën një 20 minutët është e jashtë zakonshëm duke arritur fitore të tejet e merituar me rezultat 73-66. Trajnerët Arno Rifati dhe Ilir Selmani për ballavaçim në sotëm i ka në dispozicion të gjithë lojtarëve në bazë të bisedave që patëm pak para pak minuta në fakt, të dyja skuadrat son të synojnë fitore, por fituesi do të zbulohet pas 40 minutave loj, dhe natyrisht emocionet basketbolistike dhe të shumë sporteve të tjera jeni duke i përjetuar çdo ditë ju të ndëruar shikues vetëm në Art Motion. Natyrisht që për balja e sotme e të dyja skuadrave është një rëndësie të veçantë si për njërën poshtë dhe për skuadrën tjerë. Në kujtojmë që Trepqa radhite në pozitën e 4 me 6 fitore dhe 6 humbje, ndërsa Ponte Prizreni ka 4 fitore dhe 7 humbje. Sigurisht që të dy trajnerët si Arno Rifati poshtë dhe Ilir Selmani mësoj që kam përgatitur ekipin e tyre për këto ndeshje. Kujtojmë që gjyqtar kryesor i kësaj përballje është Dardan Majuri, me ndihmën e tij Adve Gjocaj, Gjocaj në fakt, dhe Artan Gashi, delegat është Vllaznim Raci. Sigurisht që trajneri Arno Rifati nuk do të lejoj që skuadra e ti të pësoj disfat, sikur se në gjiron e kaluar, kur skuadra zhvilloj një 20 minutës të dytë katastrofal, duke humbur përthuaj se të gjitha duelet me basketbolistët e Rahovecit, të cilët bën rikëthim sensacional në rezultat dhe në fund arritën që të shënojnë fitore. Disi atmosferë më ndryshe është në kampin e kësaj skuadre, pra të Trepqës, që jeni duke parë disa momente nga bankina e tyre. Ilir Selmani vërtet me këthyrin sindims të Izet Tahirit ka bërë
një loj revolucioni duke arritur që skuadra të fitoj 5 ndeshjet e fundit. Naturisht që synojnë fitore edhe sonte. Në bisedën që patëm pak më herët me Arnor Rifatin tha se skuadra ka pasur nevojë për ta përgatitur këtë ndeshje maksimalisht dhe në bazë të serviteve të fundit gjithçka është gati dhe synojnë që ta mposhtin ish kampionin e Kosovës sonte pra Trepçen. Për pak çaste do të filloj edhe ndeshja, sigurisht që e një rëndësie të veçantë kjo përballje. E tham që skuadra Mitrovicase ka një ecuri të lartë, të suksesshme më mirë të themi në ndeshjet e fundit, kurse skuadra Prizrenase e Ponte Prizrenit synon që ta ndërpres këtë seri negative që pati deri më tani prej 4 ndeshjeve radhazi pa fitore. Shohim peshën startuese të skuadrës së Ponte Prizrenit, Matoshi, Zenelaj, Waller, Kol dhe Scott, në anën tjetër Majnis. Në fakt është Majner, Besnik Azemi, Samir Zekiqi, pastaj Mark Doris dhe Imer Tahiri. Këto janë 5 startuese në ballavaçimin e sontëm. Pritet vetëm shenja e gjyqtarëve për të filluar ndeshja. Kujtojmë që ndeshja e parë sezonale ndërmjet këtyre dy skuadrave kishte përfunduar në favorin e Trepçes me rezultat 90-70. Jenë Majner dhe Zenelaj në luftë për top. Ai aksioni i parë i ndeshjes do t'i takojë Ponte Prizrenit. Koll për ball ka Imer Tahirin. Matoshi. Tentim për 3 pikë nuk shënon Scott, ndërkohë që kërcen në fazën e mbrojtjes Majner, por e ka shkelur vijen. E do tjetë topiri për skuadrën Prizrenase. Kol me njerë pasoj tek Matoshi e merë topin i merë Tahiri Samir Zekiqi. Nuk shkon topi deri tek Dwayne Majner. Waller, jaftë mirë deri në fund që non pikët e para në ndeshje. -0 rezultati fillestar për skuadrën vendase. Besnik Azemi për Imer Tahirin që realizon pikët e para për skuadrën e Trepçes. Ishte një treshe e Imerit. 3-2 rezultati në favorin e mysafirëve. Waller. Kol, mjaft mirë kombinon me Zenelajn, e merë topin në fazën e mbrojtjes Samir Zekiqi, dhe realizon me gabim personal atje Besnik Azemi, pikët e para në ndeshje për Azemin. Pas me 2 rezultatin, ndërkohë që Azemi e ka mundësin që të aqoj rezultat në 6-2 nëse realizon nga kjo gjuajtje e lirë. Po është isak 3 pikë për Besnik Azemin. Waller. Kol. Shkakton gabim personal Dwayne Majner, Matoshi do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira, apo jo kemi rivenje ansore. Elliot Cole, mbrojtje mirë atje e Imer Tahirit.
Sni Kazemi nisë për para, Mark Dorisin. Tje Azemi shkon deri në fund, 5 pik të Azemit. 8-2 rezultati për skuadrën e Trepqës. Për 3 pik, zhuajti Matoshi nuk realizojnë, ndërko që Zenelaj realizon pikët e para në ndeshje. Kjo zhuajti atje, zhuajti të luaj mbrojtje të fort Imer Tahiri. Cili do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira, duket shumë në formë i Meri Sonte. Drejme tani ka realizuar 3 pik, nga jo 3 shë realizuar pak më herët. Realizon në tentimin e parë nga vijë e gjuajtjeve të lira. Vjetë me 4 rezultati. Shumon të 3, gjojtje të lira, Imer Tahiri. Elliot Kol, 11-4 rezultati, 10 pike përsi për skuadrën Mysafire. Kol, nëse nuk ishte Kol, po ishte Waller. Dhe të zhulloj një ndeshje të mirë edhe në ndeshje në kaluar Waller, edhe pse pati disa gabime të rënda në pjesën të dytë që ka i kushtuan, ndoshta edhe me humbje skuadrës e ti. Mark Doris nuk shënon. Kol asistim jafti mirë për Scott. Njëm 10-8 rezultati. Nuk realizon me atë gjojtje për 3 pikë, Dwayne Miner. Elliot Cole. Waller. Daniel Scott. Waller. Waller, Elliot Kohl është tërsisht i lirë, realizon në sekundën e fundit të aksionit dhe është koha për 1 minutë pushim tani nga Ilir Selmani. 11-9 rezultati. Vërtet, Trepqa pati një seri të mirë prej 8-2 në fillim të ndeshjes. Dhe më pas erdhi kundër përgjigja e skuadrës vendase me sëri 9-3. E kështu rezultati është i barabart tani 11-11. Gjithë qka e barabart tani kur kanë betur 6.5 sekunda deri në fundin e Qereku të partë, disponuara duken të dyja ekipët. Në efikasi të skuadra vendase është Waller me 4 pik, pasaj nga 2 pik kanë realizuar Zenela edhe Scott, 3 pik ka Elliot Kolli, ma 3 ishe të shënuara pak më herët. Në anën tjetër 6 pik ka shënuar të Trepqa Imer Tahiri, 5 Besnik Azemi. Në fakt janë këta 2 basketbolistët e vetëm që kanë realizuar pik të skuadra Mitrovicase. Të tjerët akoma nuk janë në mesin e koshashënuesve. Mark Doris në aksionin e ri për skuadrën e Trepqës.
que realizoi për 2 pikë Doris. Por është ndalur në mënyrë të palejueshme. Basketbolisti më efikas këtë edicion në radhët e Trepçës, Mark Doris, qëllon në tentimin e parë nga vija gjuajtjeve të lira. 12-11 rezultati. Edhe herën e dytë është efikas, pikët e para në ndeshje për Doris. Elliot Cole e ka përballë Imer Tahirin. Matoshi për Elliot Cole, e ndërpret aksionin Mark Doris, kundërshton më shpejt, nuk arrin të shënoj. Por megjithatë topi do të vazhdoj të jetë për Trepçën, kur ka mbetur 13 sekonda deri në fundin e aksionit për skuadrën Mitrovicase. Mark Doris. Gjohën për 2 pika tje, a zemi, mjaftë mi reagon Miner, i cili nuk realizoi, por aksioni do të vazhdoj të jetë për Trepçën. Mark Doris. Gjohën për 3 pikë, Doris nuk realizon. Aksioni ri për Ponte Prizrenin. Elliot Cole, Waller për Zenelajn. Qfar asistimi i Zenelajn për Scott, vërtet i jashtë zakonshëm, 13-13. Pika e 4 për Scottin sonte. Imer Tahiri. Gjohan për 3 pikë, nuk realizon. Tani Besnik Azemi tregohet i vëmendshëm aty, mori topin dhe realizoi pikën e 7 të tij. Waller. Scott. Matoshi e kërkoi topin atje Zenelaj, por pasimi i gabuar nga Matoshi, ndërkohë që i fundit ka luajtur me topin Waller. Ishte kundërshtuar më shpejt i Trepçës. Edhe njëherë po shohim në gjerim të përsëritur këtë mundësi që pati për të shënuar Imer Tahiri. Edhe njëherë tregohet i star Besnik Azemi. 9 pikë të tij, basketbollisti më efikas deri më tani në ndeshje. Gabim personali i Imer Tahirit. Topit në loj atje Scott. Topit tani do të ndroj duar nga Ponte Prizreni, do të kaloj të Trepça. 17-13 rezultati, 3 minuta e 32 sekonda deri në përfundimin e çerekut të parë. Dwayne Miner. Mark Doris, Samir Zekiqi e ka për ball Gashin, Gjuan për 2 pikë, nuk realizoi Zekiqi, por undal në mënyrë të palejueshme nga Yll Gashi. Asnjë pikë nuk ka realizuar deri më tani Samir Zekiqi. Tani ka mundësinë që të shkruhet në listën e koshashënuesve nga këto dy gjuajtje të lira.
realizou no tentimin e parë. Në 18-13, 5 pike përsi për Mitrovicasit. Merën e dytë nuk qëllon Zekiqi, ndësum një shpejt i vendasve, që nga dalsohet nga Ylgashi. Eliot Koll, gjuën për 3 pike nga një distancë shumë e largët. Zekiqi për Besnik Azemin. Eliot Koll si rufej atje. Edhe njerë po shohim ndërhyrjen e par regull të Zekiqit ndaj Eliot Kollit. Vetëm 3 pikë të realizuar atë deri më tani nga Eliot Koll. Vërtet basketbollist shumë efikas. Deri në gjiron e kaluar ishte basketbollisti më efikas në Superligën e basketbollit kosovar, por pas asaj performanse të dobët ndaj Rahovecit, këtë epitet e ka marrë fluturuesi i bashkimit Jordan Caps. Mark Doris. Edhe një tentim i tij për 3 pikë, por i pasaktë është era e dytë që nuk qëllon për 3 pikë. Doris marrin topin Mitrovicasit, por Zekiqi nuk arriti që të shënonte. 3 pike përsi për Trepçën, 18-15. 2 minuta e 17 sekonda deri në përfundimin e çerekut të parë. Waller. Scott. Koll, gjuan e shkurtër gjuajtja. Pasim nga Doris për Zekiqin, i cili mjaft mirë reagoi duke shënuar 2 pikë të reja për skuadrën e tij. 3 pikë gjithsej nga Zekiqi deri më tani. Koll, çfarë asistimi atje për Zenelajn, i cili nuk arriti që ta fitonte duelin me Samir Zekiqin. I merr Tahiri. Mark Doris. I merr Tahiri për Besnik Azemin, i cili realizon 2 pikë të reja, 22-15, rikthehet të përsia prej 7 pikëve për skuadrën Mitrovica, se kur kanë vetur 1 minutë 19 sekonda deri në përfundimin e çerekut të parë. Më efikasi te skuadra e Ponte Prizrenit është Eliot Koll me 5 pikë, nga 4 pikë kanë realizuar Waller dhe Brandon Scott, 2 pikë Zenelaj, kurse te skuadra Mitrovicës më efikasi është Besnik Azemi me 11 pikë, pastaj Imer Tahiri 6, Samir Zekiqi 3, Mark Doris 2, natyrisht do të tentoj Ponte Prizreni që ta shkurtoj në maksimum këtë e përsi të skuadës Mitrovica, se deri në përfundimin e çerekut të parë e përsi 7 pikëshe kjo për të përzedhurit e Ilir Selmanit. Natyrisht ka marrë forcë skuadra e Trepçës pas sërisë së jashtëzakonshme të fitoreve në xhirot e fundit. Është interesant të theksohet fakti që basketbollisti më efikas në radhën e Trepçës, Mark Doris, deri më tani ka realizuar vetëm 2 pikë. Efikasitet shumë i dobët i tij, por edhe i Zekiqit. Në anën tjetër është për të befasuar forma e Zenelajt në këtë çerek të parë, edhe ai ka realizuar vetëm 2 pikë. Waller.
gabim personal nga Ramadan Zekiqi. Shtera e parë që inkuadrohet në lojë i Riu Mitrovicas. 1 minutë e 5 sekonda deri në fundin e 10 minutëve të parë të ndeshjes. Nuk ishte i saktë me gjujtje e Waller, e merr topin Yll Gashi. Edhe një pasim për Waller. E humb topin Mark Doris dhe Gashi. Gabim personal i basketbolistit me numër 8 në radhët e Prizrenasve. ...22-15, kemi hyrë në minutin e fundit të Çereku të parë. Shohim se është duke u bërë gati për të inkuadruar në lojë Ajazaj. ...22-15, 51 sekonda e 900 deri në përfundimin e Çerekut të parë. Në njërën gjuajtje të lirë shënoi Doris, në tjetërën jo. Vetëm 3 pikë në Çerekun e parë nga Mark Doris. Elliot Cole. Waller. Një Waller. Vëm për 2 pikë nga një pozitë vështirë, nuk realizoi. Mori topin Ajazaj. 9 sekonda për këtë aksion të Ponte Prizrenit. Elliot Cole. Një kapim personal nga Jackson. Gjojtjeve të lira do tjetë Waller 4 pik të ti dhe regotani ja dhe pika e 5 23-16. ...23-17-6 pik të Waller, i cili shkomët bëshuar pak sari këthej në lojë Scott. Mark Doris. Sekundat e fundit të Çerekut të parë. Pasimi i jashtëzakonshëm për Ramadan Zekiqin, i cili nuk shënoi nga një pozitë mirë. Kështu mbyllet Çereku i parë të ndëruar shikues, ndërsa ne shkojmë në marketing. Thank you.
23, 17 që reku i parë në favorin e Trepqes, ku më të daluarit e skuadra vendas e ishin Elliot Cole që realizoi 7 pikë dhe Waller e Scott që realizuan nga 4, ku se më efikasi të skuadra e Trepqes ishte Besika Zemi cili realizoi 11 pikë, i merë Tahiri 6. Sigurisht që na pret në vazhdim një lojë edhe më interesante se sa 10 minutat e para të këtij ballafaqimi. Vërtet ishte skuadra më e koncentruar, skuadra Mitrovicase, bën shumë gabime në fazën e sulmit basketbolistët e Ponte Prizrenit. Vazhdimisht u mundua që gjatë çerekut e parë ti motivonte lojtarët e tij Arnori Fati. Ka filluar tashmë çereku i dytë. I merë Tahiri. Mark Doris. Edhe një pasim për Tahirin. Jackson nuk gjuan, ndërkohë e bën një gjë të tillë atje Zekiqi. Ishte 3 pikësh nga Samir Zekiqi, i cili realizoi pikën e 6 në ndeshje. 26-17. Që duket që aksioni do tjetë për skuadrën e Ponte Prizrenit. Shohim të fokusuar Arnori Fadin, i cili jo i knaqur me lojën e skuadrës të tij. Zenela e humbi topin i vëmendshëm, më tregua Jackson, Mark Doris, Samir Zekiqi nuk realizojnë nga një pozitë mirë shënimi, kundësun mirë shpejt Elliot Cole, shkon deri në fund, jo pasoi për Scott për një moment. Por kemi gabim personal atje në Waller. Njerë po shohim momentin në Waller në vijën e gjojtjeve të lira. Deri më tani ka realizuar 4 pikë. Më efikasi në radhët e Ponte Prizrenit në këtë çerek të parë vazhdon të jetë Elliot Cole. 26-19 rezultati. Kemi rivenit topit në lojnë nga via fundore për basketbolistët e Trepqes. Tahiri për Mark Doris. Kavim në udhëheqje, aksion i ri. Tani për Ponte Prizrenin. Waller. Fundojnë sekondat për këta aksion të Ponte Prizrenit. U treguan të pavë manshëm si Scott, po ashtu dhe Cole, duke quar dëm atë aksion të skuadës vendase. Samir Zekiqi. Ramadan Zekiqi tani. Çfarë pasimi atje në thellësi për Jackson, i cili nuk arriti që të bëj pronari topit. Elliot Cole. Waller, është era dy që eziton që të quaj për 3 pikë. Sa duket ka shkaktuar gabim personal Ramadan Zekiqi apo jo. Do të kemi aksion të ri për skuadrën e Trepqes. Vazhdon të jetë në fuqia e përsia prej
7 pikëve e skuadrës mysafire. Ramadan Zekiqi. Samir Zekiqi për Imer Tahirin që gjuan për 3 pikë, nuk realizon. Eliot Kol. Waller. Gjuan për 3 pikë, nuk shënon asë kësa i radhe. Waller. Zekiqi. Gjuan për 3 pikë, është treshja e dytë në ndeshje për Zekiqin. 29-19 për skuadrën mysafire. Zenelaj vazhdon të mos ketë formën që jemi mësuar ta shojmë qatë këti edicioni. Vërtet nuk duket në disponim të mirë për të shënuar Urim Zenelaj. Mark Doris. Nga ben personal. Ishte kolla i që e bërjat nga ben personal. Mark Doris. Një Doris. Nuk shkon topi dirit e Besnik Azemi. Eliot Kol nuk komplikon asgjë. Bukur thjesht. Sjell 2 pikët e reja për skuadrën e ti. Ramadan Zekiqi. Luftarak të rëgohet të një Waller. Të një realizon skuadra vendase për mes basketbolistit me numër 12 qëndrim Aja Zajt. 6 pike përsi për skuadrën e Trepqës. 6 minuta e 30 sekonda deri në përfundimin e pjesës së parë. Më efikasët të skuadra vendase deri më tani janë Eliot Kol me 9 pik, Waller 6, Scott 4, kurse te skuadra Mitrovica se më efikasët janë Besnik Azemi me 11 pik, Samir Zekiqi ka realizuar 9 në fakt, me styro 2 treshe, pastaj Imer Tahiri 6 pik, e kështu me radhë, e kishte e përsin prej 10 pik dhe skuadra Mitrovica se kurse tani e përsia e tyre është vetëm 6 pikë. Sigurisht që deri në fund ka edhe shumë lojë për të zhvilluar, kështu që 6 pikë e përsi momentalisht për Trepqe që nuk janë asgjë, mund të shkrihet shumë shpejt. Aksion i ri për Mitrovicasit. Tahiri për Ramadan Zekiqin. Edhe njerë i merë Tahiri. Kombinojnë Ramadan Zekiqi dhe i merë Tahiri Samir Zekiqi tani. I merë Tahiri për 3 pik, nuk realizon, është era 2 që gabon për 3-she. Shojmë dhe njerë momentin e pak më parëshëm, kur Imer Tahiri e ndali Eliot Kolin. Christian Bradford. Kapitenin personali kapitenit Valdrin Hajiu. Waller.
E ka shkelur vijen atje Wallar, kështu që topi do tjetë për Trepçën. 29-23. Kur kam betur edhe 5 minuta e 50 sekunda deri në për fundimin e pjesës së parë. Besnik Azemi. Blokat tani Zenelajt, por me sa duket kemi gabim personal nga urimi në dëm të Ramadan Zekiqit. Nuk pajtohet skuadra vendase me këtë vendim të gjyqtarit. Realizon në tentimin e parë nga via Gjotev dhe Lira Ramadan Zekiqi. Asnjë pikë nuk ka realizuar në balavacimin e sondëm. As herën e dytë nuk realizon Ramadani. Christian Bradford. Elliot Cole. Vetë një Elliot Cole, çfar depërtimi i ti. Ishin të vendosur në trapezin e tyre, gjithë pesëshja e Trepçës, por nuk i bëri përshtypje kjo Elliot Cole-it, e cili realizoi pikën e 11. As Valdrin Haxhiu nuk shënoi për 3 pikë. Tenton edhe Besnik Azemi, nuk realizon. Nërkohë që Elliot Cole dështoi në aksionin tjetër për skuadrën vendase. Tjetër gabim personal kësaj radhe nga Waller në dëm të Besnik Azemit. Besnik Azemi që deri më tani ka realizuar 11 pikë. Të realizuar nga Besnik Azemi, 3 kërcimi, 1 asistim, 2 topa të vjedhur. Shojma do të realizoj në gjuajtjen e 2 të lirë, po 30-25, 5 pike përsi për skuadrën mysafire. Largohet nga loja Jazaj, në lojë nënkuadrohet Gashi. Elliot Cole nuk qëllon edhe një herë, është hera e tretë që nuk tregohet i saktë. Valdrin Haxhiu. Samir Zekiqi edhe një tentim për treshe, nuk shënon Samiri. Gabim në hapa tani nga kapiteni i Trepçës, Valdrin Haxhiu. Waller. Vetja Waller. Çfarë deportimi atje realizon me gabim personal Waller. Vërtet u tregua efikas në atë deportim. 6 pikë të realizuara nga Waller. Shënon edhe nga vija gjuajtjeve të lira. Vetëm 2 pike përsi për skuadrën e Trepçës. Doris kësaj rave i sak në gjuajtjen e tij për 2 pikë. ...32, 28, 3 minuta e 36 sekonda deri në fundin e pjesës së parë.
Viene gjojtjeve dhe lira Elliot Cole. Pika e 12 për të. Tremjet pik për Elliot Kollin, 2 pike për si, për Trepçen, 32-30. Ramadan Zekiqi për Doris. Nga bonë njerë Valdrin Hadjiu. Kote për 3 pik tani, ka realizuar Christian Bradford pikët e para të di në ndeshje. Dhe është e përsia e parë në takimin e sontëm për skuadrën e Ponte Prizrenit, 33-32 në fakt. Tjetër gjuajti tani për 3 pikë, shënon Mark Doris. Doris që rikthen e përsin e skuadrës të ti. 35-33. Will Gashi, gjuan për 2 pik, nuk realizon. Mark Doris. Një Doris, Samir Zekiqi. Mark Doris. Gjuan atje për 2 pik, Isak. 5 pik ekspresen nga Mark Doris, që gjithsejt ka realizuar 8, apo 10 në fakt, i ka pik të realizuar a Mark Doris, 37-33, nërkohë që po shojma 3 pikës që realizoi Christian Bradford, që riktheu e përsin për një kohë të shkurtër të skuadrës e ti, por më pas erdi ky 3 pikës i Dorisit, që bëri për rikthimin e përsisë skuadës Mitrovicës, edhe tani kur ka mbetur 2 minuta 16 sekonda, e përsia Minatorve është 37-33, 4 pikë e përsi për ta. Shojmë edhe 2 pikëshin e Mark Doris. Vetëm dhe pa ko derin tek përfundimi e pjesës e par, 4 pik e përsi për skuadrën Mitrovica, se me efikasi të skuadra vendose vazhdo të jetë Elliot Kolli me 13 pik të realizuar, ndërkohë që të Trepça Besnika Zemi me 12 pik është me efikasi. Waller. Ilgashi. 7 sekonda për këta aksion të Ponte Prizrenit. Dalët në mënyrë të pale jushme atje Waller, i cili do të gjindët në vijën e gjojtjeve të lira. 3-5 dheri më tani është nga vija e penaleve Waller. Nuk realizon kësa i radhe në tentimin e parë. Pas herën e dytë, Wayne Miner këtëse në fazën e mbrojtjes. Gjojtje për 3 pikë nga Miner, Doris këtëse në sulmë. Besnik Azemi. Gjithë një Besnik Azemi, e blokon Zenelaj. E premë i miri urim Zenelaj, duke bërë të pa mundur shënimin e Besnik Azemit. Edhe një gjuajtje për 3 pik, nuk shënojnë sërish basketbolistët vendas.
Ndërkohë që ka shkaktuar gabim personal Besnik Azemi, po shojmë edhe një herë blokadën e pak më hershme të Zenelajt ndaj Besnik Azemit. 1 minutë 16 sekonda deri në fundin e pjesës së parë. 37-33. 4 pike përsi për Mitrovicasit. E pa që në qëfar mënyrë e inkurajoj Rifati Yll Gashin. Gashin një basketbolist i ri i skuadrës Ponte Prizrenit. Natyrisht një lojtar me të armë në basketbol. 2 pike përsi për Trepqen. 37-35. Mark Doris, Jackson, edhe njerë Doris, gjuam për 3 pik, i shkur të raj top, kunde sun mi shpejt i skuadrës, vendës e realizon në Waller, vërtet sun mi shpejt i skuadrës, Ponte Prizren, dhe tani gjithë shka e barabar, 37-37, Wayne Miner, Gabon atje, sekonda dhe fundit të pjesës së parë, mund si tani për të kaluar në avantaj nga skuadra Prizrenase. Tjetër gjuajtje për 3 pik, edhe njerë realizon Christian Bradford. Jash zakonshëm, 2 gjuajtje, 2 treshen nga përforcimi i ri në radhët e skuadrës Ponte Prizren, ndërkohë që Mitrovicasit nuk realizojnë nga ky sulm i fundit i pjesës së parë. E përsi prej 3 pikve e skuadrës Prizrenase, 40-37, më efikasët të skuadra vendase, Kol 13, pastaj Waller 9, kurse të skuadra Mitrovicasit në pjesën e parë u dalua Nazemi me 12 dhe Doris me 10. Ka të saj përket saj pjeset e partë ndërua shikuës, rikthejemi sërish pas pushimit.
Të ndryuar shikuesi e mirikthyer me pamjen nga Ballati se sa i suroi në Prizren, ku për pak çase do të filloj edhe pjesa e dytë e ballafaçimit Ponte Prizreni Trepça. Rezultati pjesës së parë 40-37 në favorin e skuadrës Prizrenas, e cila luajti një çerek të dytë mjaft të mirë, ku ndoshta nuk është pritur, por Christian Bradford ishte basketbolisti më efikas i skuadrës së Ponte Prizrenit në 10 minutën e dytë, duke realizuar 8 pikë dhe ato pikë erdhën në momentin vendimtarë, sidomos në 2-3-she. Fillimisht e para erdhi tek epërsia e parë në ndeshje për skuadrën e Arnor Rifatit, kur kishin mbetur 3 minuta e 17 sekonda deri në fundin e pjesës së parë, kurse në momentet e fundit të pjesës së parë Bradford realizoi 3 pikësh dhe rezultati fal atij 3 pikësh është ky që është 40-37 për skuadrën e Ponte Prizrenit. Trepça në anën tjetër kishte një nisje të mirë të ndeshjes, duke arritur që të kishte seri 8-2 në start ballafaçimit, por më pas epërsia shkoi deri në 10 pikë, kurse në çerekun e dytë edhe në shprehje loja e mirë e skuadrës Ponte Prizrenit, dhe tani presim që sigurisht loja në vazhdim të jetë edhe më atraktive. Gjithçka gati për fillimin e pjesës së dytë me aksionin e parë që do t'i takoj skuadrës vendase. Menjerë Elliot Cole pason për Chris Bradford. Në momente kur askush nuk e priti, doli në skenë Bradford me ata 2-3 pikësha. Waller nuk realizon, e merë topin i merë Tahiri, nisë Doris. Vidje Doris për tek Besni Kazemi, i cili realizon pikët e para në pjesën e dytë. Një pikë e përsi për Ponte Prizrenin 40-39. Waller. Pasimi për Zenela, i një cili e menjanon mbulimin e Doris dhe arrin që të realizoj pika e 4-të në ndeshjen nga Zenelaj. Pos 4 pikve e në një qujtje, ndërko për 3 pik e marrin topin me zhuarësi tani basketbolistët e Ponte Prizrenit, po që isha duke thënë që Zenelaj për posë 2 pikve ka edhe 3 kërcime, një asistim dhe një top të vjedhur, ndërkohë që Bradford realizon pikën e 10 në ndeshje. Vërtet ishte një depërtim i sukses shumë i Bradfordit. Mark Doris për 3 pikë, nuk shënon kësaj radhe. Nisët për para Waller, nuk realizon Zekiqi, e merë topin. Nërko që ngulitje e pa vlefsh me kjo Edwayne Miner, i cili para prakisht kishte gabuar në hapa. Call për Bradford. Ylgashi. Shojme sa duket Miner ka shkaktuar personale. Pavimi i dytë personal në ndeshje për Miner. Waller. Koqë Zenelaj ka shënuar pikët e reja në ndeshje, 6 pikë të ti, 46-39. Edhe një kundërsun më tjetër i skuadrës Ponte Prizrenit. Waller
Ja, merë topin nga duart atje, i merë Tahiri, mbrojtje mirë e ti. Mark Doris, gjuan par 2 pik i sakt. Pika e 12 e Mark Dorisit, 5 pik e përsi për Ponten. Zenelaj. Tapim personal nga Doris. Tapimi i dytë personal për Mark Doris. Në pëj tretja është në fakt. Tre kapime personale nga Doris. Do të ketë kujdes natyrisht. Edhe një gjuajtje për 3 pik nga Bradford. Kësaj radhe nuk e qëlloj cakun. Inkurajohet për këtë gjuajtje nga kynjeri Arno Rifati, trajneri i Ponte Prizrenit. 46-41. 6 minuta e 53 sekunda deri në fundin e qereku të tret. Mark Doris. Tentim për 3 pik, nuk është i sakt Miner që besoni apo jo, nuk ka realizuar asë një pik deri me tani. Qfar kalimi atje i kol ndërko që gabon në hapa Bradford. Nuk i kontroloj hapat në depërtim. Është pikërisht Bradford që largohet për pushuar pak sa. Komplimentohet nga Arno Rifati, inkuadrohet në lojë Scott. Vetëm 4 pikë të realizuara deri më tani nga Scott. Nuk shënon asë Besni Kazemi me gjuajtje të tjera që vlohet mjaft mirë nga 2 kundërshtar. Dwayne Miner. Topin edhe njerë, Mark Doris, Samir Zekici, për 3 pik, nuk shënon, kundërsun tani i Ponte Prizrenit, Waller, pasimi për Elliot Collin, i cili nuk qëlloj për 3 pik, Mark Doris, nisët për para shpejt, dhe Miner shënon pikët e para në ndeshje. Vërtet performanse dobët dyri me tani nga Dwayne Miner. Po që Waller Gjuan për 3 pik nuk realizoj. 46-43, 3 pik e përsi për Ponte Prizrenin. Ka Bon Doris, nisët për para Elliot Koli, blokad atje nga Imer Tahiri. U tregua i vëmend shumë Tahiri, ndërko që Doris për 2 pik realizon 14 pik të Mark Doris. Një pik e përsi për Ponte Prizrenin, 46-45. 5 minuta saksisht deri në përfundimin e qereku të tret. Waller, Urim Zenelaj. Qfar pasimi i Zenelajt, Miner shkakton personale ndaj Waller. Edhe njerë po shikoj momentin në gjirim të përsëritur. Kovimi i tret personal për Dwayne Miner. Waller i sakt nga vjet gjujtjeve të lira. Gjashtën time, 4 shënime nga vje penaleve Waller. Nuk është i sak në tentimin e dytë. Mark Doris. Një Doris. Gjavi personali Zenelajt.
Zanela që shkaktoi personalin e dytë në ndeshje. Dhe Miner realizoi nga gjuajtja e parë e lirë. Vetëm 3 pikë deri më tani nga Dwayne Miner. Nuk realizon në tentimin e dytë, ndërkohë që Ramadan Zekiqe përmirësoi gabimin e bashkëlojtarit. Por nuk shënoi për 2 pikë. Brandon Scott dalet në mënyrë të palejueshme. Gabimi i katërt personal nga Dwayne Miner, i cili nxirret nga loja. Nuk realizon Scott në tentimin e parë nga vija gjuajtjeve të lira. Pas herën e dytë, Mark Doris. Një pikë e vërsi për Ponte Prizrenin. Esni Kazemi nuk shënon për 2 pikë. Elliot Cole. Njëtë një Elliot Cole, Gjuan nuk realizon. Që Samir Zekiqi shkakton personale. Gabimi i katërt personal për Zekiqin. Dhe tani po përkeqësohen gjërat sa i përket gabime personale, ku përpos Zekiqit katër gabime ka edhe Dwayne Miner. Shënon në tentimin e dytë nga vija gjuajtjeve të lira, Yll Gashi. Mark Doris për Imer Tahirin, edhe njerë Doris. Imer Tahiri. Ramadan Zekiqi për 3 pikë nuk realizon. Jackson. Asky nuk tregohet i sakt, shkojnë hoqë. Këto 2 apo 3 tentime të basketbolistëve të Trepqës. Waller. Ka shkelur vijen, kështu që topi do t'i takoj skuadrës të Trepqës. 3 minuta 24 sekunda deri në përfundimin e çerekut të tretë. 48-46, 2 pike përsi për skuadrën prizrenase. Mark Doris. Një Doris, Jackson, 4 sekunda për këta aksion të Trepqës, nuk shënon Doris, kundësumi shpejti skuadrës vendas se Waller, Gjuan blokohet nga i Imer Tahiri, por topi do tjetë për skuadrën e Ponte Prizrenit. Do të largohet nga loja, Waller inkuadrohet në lojë, Elliot Cole. Urim Zenelaj. Ka bim personale ndaj Zenelaj atje. E vështirë është që të ndalet Zenelaj. Ko që poshojmë që është duke o bërë gati të inkuadrohet në loj Burim Zekiqi. Për herë të parë sonte. Kërgohet për të pushuar pak sa Besni Kazemi. Në sakë në tentimin e parë. Ka vjetë gjojtjeve të lira Urim Zenelaj, 7 pikë të ti.
Sag Zenela i 8 pikë në këtë ndeshje. Në të ne në Trepqa do të tentoj të bëjt diçka pa Samir Zekicin dhe Ray Miner që kanë nga 4 gabime personale. Ishte quar duke të jetë Ilir Selmani. Rivenja topit në loj nga Burim Zekici. Mark Doris. Gjohanet për 2 pik nuk realizon. 4 pik e përsi për Ponte Prizrenin. 50-46. Vjene qëjtëve të lira, do tjetë Elliot Cole pas ati gabimi personal nga Ramadan Zekici. Zekici që realizoj, kam fjallën për Ramadanin, gabimin e par personal. Do që Elliot Cole realizon nga 2 të ndimet nga vjene qëjtëve të lira. 52-46, 2 minuta e 15 sekonda. Dere në përfundimin e qere, ku të trejt lojë më i mire skuadës e Ponte Prizrenit. Duhet të teksuar edhe njerë që Trepqa kam betur pak sa e hendikepuar pas 4 gabime personalit të shkaktuara nga Samir Zekici dhe Miner. Si ka rënje në lojën e Trepqës. Në qereku në tret. Set Tahiri dhe Ilir Selmani po mundohen që ta motivojnë skuadrën pasi që ka koma ko për të luajtur në se Zais Uroi. 6 pik nuk janë as gjë në lojën e basketbolit, shtu që gjithë që ka është e mundur mirë, po duhet teksuar dhe njerë që Ponte Prizreni është duke luajtur mjaft mirë në pjesën e dytë. Imer Tahiri. Mark Doris. Në dhe njerë Doris, qëllon sajrave për 2 pik. Pika e 16 e Dorisit në ndeshje. Scott. Bradford. Këtë një Bradford, qëfar deportimi i jashtë zakonshëm është sonte. Bradford. Dëmdhjet pikë të ti në ndeshje. Po që është ndalu në mënyrë të pale juash me James Jackson. Cili do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Nuk që lonë të ndimin e pare. As një pikë sonte nuk e ka realizuar Jackson. Ja ku vjene para. 54-49. 1 minute 20 sekonda deri në fundin e qereku të tret. Bradford. Sa bukur rrotullua atje. Scott. Do të kemi aksion të ri për skuadrën Mitrovica se duket se shkeli vjen atje Ilgashi. Mark Doris. Gjohan për 3 pik. Burim Zekici. 54-52. Tentimi i parë nga Burim Zekici për 3 pik dhe treshja e parë
Dy pike për si për Ponte Prizrenin. Brandon Scott për 3 pikë në anën tjetër. Realizon edhe Brandon Scott. Së pari Burim Zekicin dhe më pas kundër për gjigjet. Atje Brandon Scott ndërkohë që James Jackson realizon 2 pikë të reja. Në tani është në kuotën e 3 pikëve. Sekonda të fundit të Çereku të tretë, edhe Jot Kolle, humb topin për një moment. Shohim. 2 sekonda e 700-at, deri në fundin e Çerekut të tretë do të jenë për skuadrën e Trepçës. Në shojmë edhe njerë në njëtën e pak më parëshëm. Dhe ka bua në basketbolistët e Trepçës në rivelin e topit në lojë. Dhe tani pronsia topit është në anën tjetër. 1 minut, 1 sekunde, 5 decindat në fakt. Dhe dheri në përfundimin e Çereku të tretë. 57, 54, 3 pike për si, për skuadrën vendase. Po, shohim këtë deportim të pak më hershëm nga Christian Bradford, i cili vërtet son të shfaqi lojë të mirë. 12 pike të realizuara deri më tani. Kjo ishte një 2 pikë është i realizuar nga Mark Doris. Por e theksoj më njerë që 2 lojtarët e rëndësishëm në rallë të trejtë, si që janë Samir Zekiqi dhe Dwayne Miner, janë ngarkuar me nga 4 gabime personale, kështu që skuadra nuk e ka ndimin e tyre momentalisht, por do t'i ngadrohen në Çerekun e 4-t. Shumë pa ko për këtë aksion të skuadës e Ponte Prizrenit. Scott gjuan për 3 pikë, nuk realizon bëllët Çereku i 3, 57-54, ndësa ne shkojmë i marketing. ...57-54 rezultatit të ndëruar shikues në favorin e Ponte Prizrenit. Është interesantë të theksohet fakti që Çereku i tretin deshës në pyllë në rezultat të barabat 17-17.
Qereku i dytë ishte mbyllur 23-14, kurse i pari 17-23 në favorin e skuadrës Mitrovicase. Një gjë është sigur që fituasi kësaj përballje do të vendoset në qerekun e fundit, që do të fillojë pas pak çasteve. E theksoj më njerë që të Trepça janë ngarkuar me nga 4 gabime personale, Zekiqi dhe Wayne Miner. Mark Doris nuk shënon për 2 pik. Bradford moj miri në qerekun e 2 të ndeshjes. Bradford cili është duke vazhduar me loj të mirë, gjallosh duke që dëshiron lojën e sigurt, nuk nxitohet për gjuajtur. Dështoj në aksion edhe Ponte Prizreni, por tani edhe Trepça, aksionet të nxituara nga të dyja skuadrat. 3 pike përsi për skuadrën vendase, ku më efikasit deri me tani është Elliot Cole me 15 pike, Waller dhe Bradford kanalizuar nga 12. Ilgashi, Elliot Cole, Scott për 3 pik, nuk realizon kërcimi jart zakonshëm në fazën e sulmit nga Ilgashi. Dy luftim për top aty ndërmjet Gashit dhe Mark Dorisit. Po shoj më njerë momentin, ndërkohë që ishin të involvuar në këtë dy luftim nga skuadra Trepçës, Doris dhe Jackson. Brandon Scott gjua në sekundën e fundit nuk realizon. Pas 7, pas 4. Doris, bërim Zekiqin, ën janë Mark Doris. I merë Tahiri, bërim Zekiqi. I merë Tahiri, Doris, gjuan për 3 pik, nuk realizon Madias Harku, nuk e qëllon Doris. Qfar pasimi atje i Bradford për Ilgashin. I merë Tahiri e shpeton këtë top për Trepçën. Mark Doris, Jackson, nuk realizon. Gjithja Jackson, nuk realizon asë në tentimin e dytë. Insiston Jackson, i merë Tahiri për Mark Doris. Të gjuan për 2 pik, asë kënë nuk shënon. Qfarë po ndodhë kështu me skuadrën e Trepçës, është e pabesueshme. Në anën tjetër, Elliot Cole, i cili realizon pikën e 18, në këta tëftov në palestrën, se za i suroi, Elliot Cole, e bëri gati snajperin dhe qëlloj. Përcim në fazën e mbrojtjes tani nga Scott, nuk realizon, 60-54. Abim teknik tani për Mark Doris. Diskutoj aty diçka me gjyqtarin dhe nuk priti shumë që e ndeshkoj me gabim teknik. Në vjen e gjuajtjeve të lira Elliot Cole, realizon në tentimin e parë. Po
Po ishte gjuetja vetëm e lirë që u ekzekutua. Kështu që tani aksioni do të vazhdojë për skuadrën e Trepqës. Farë bën atje Doris. Që në hushë topin për skuadrën e ti. Samir Zekiqi. Shkon deri në fund. Shkakton gabim personal në fazën e sulmit. Vendosje mirë tani e Waller. Shohim. Vendosje shumë mirë në mbrojtje e Waller. Kërko që një minut pushim ka kërkuar Ilir Selmani. 61-54 rezultati në favorin e Ponte Prizrenit. Në bazë të kësaj loje do të ketë të vështirë në Trepqa që të bëjë diçka më shumë sonte pasi lojtarët e skuadrës së Ponte Prizrenit janë vërtet duke kryer në mënyrë të përkryer detyrat që është duke i dhënë Arnori Fati. Si të nervozuar lojtarët të Trepqës, si që ishtë ai rasti pak më parëshëm i Mark Doris, po që nuk është në formë të mira se Besnik Azemi, i cili vetëm e që regu në parë luajti mirë, ku që në pasë, pati në që rëllin në lojnë ti. Performans të mirë të skuadra Mysafire nuk është duke treguar asë Samir Zekiqi, i cili shumë shpejt u ngarkua me 4 gabime personale duke realizuar 9 pikë, ndërko që me i dobti mund të them të skuadra Mitrovica se është Majner, i cili ka vetëm 3 pikë të realizuara. Gjashtë minuta e 50 sekonda deri në përfundimin e ndeshjes. 61-54 në favorin e skuadrës vendase. Elliot Cole. Shkon deri në fund, nuk realizon Zenelaj. Për kujdeset atje, shënon. Por ka shkaktuar gabim personal në fazën e sulmit. Mark Doris për burim Zekiqin, i cili gjuan për 3 pik. Realizon Zekiqi, është treshja e dytë në ndeshje për të 61-57. Waller, Zenelaj, Elliot Cole, edhe njerë Zenelaj, gjuan për 3 pikë, Cole nuk realizoi. Mark Doris, burim Zekiqi, edhe një gjuajtje për 3 pikë, edhe njerë realizon burimi, treshja e, tret e ti në ndeshje, e tani e përsia është në vetëm 1 pikë, për skuadrën e Ponte Prizrenit. Vërtet, çfarë sërije e skuadrës Mitrovica se falë dy treshjeve të realizuara nga burim Zekiqi e cili e gjeti qëtësin dhe koncentrimin duke që luar në të dyja tentime për 3 pik. Ndoshta në momentet vendimtare të ndeshjes kur më së paku u prit që burimi të realizonte për 3 pik a i doli në skenë dhe tani e përsia është vetëm 1 pikë për skuadrën e Ponte Prizrenit. Elliot Cole, Waller. Gjëtje Waller nuk realizon kësaj rave, kundësun mi shpejti Trepqës. Për
Ndërkohë, topi do t'i takojë skuadrës vendase. Evelerë po shojmë këto moment në gjirim të përsëritur. Presion i skuadrës së Trepqës. Do dalin mirë në fazën e sulmit basketbolistët e Ponte Prizrenit. Kapim në hapa, tani nga Elliot Cole. Pes minuta e 31 sekonda. Deri në fundin e ndeshjes. Një pike përsi për skuadrën vendase. Mark Doris. Një Mark Doris, burim se ki që nuk gjuan kësaj rave për 3 pik, por realizon për 2 pik. Jashtë zakonshëm është burim se ki që një 10 pik të ti. Dhe duke që ishte më fat largimi i Samir Zekicit pas 4 gabime personale dhe inkuadrimi i Burim Zekicit. Ndoshta mund të jetë dhe ndrimi vendimtar i Ilir Selmanit në ndeshjen e sotme. Zenelaj nuk realizon kërcim në fazën e mbrojtjes nga Dwayne Miner. Gabim në hapa, tanin nga Besnik Azemi. Edhe lojtarët me përvoj mund të bëjnë kësi loj gabimish elementare në lojën e basketbolit. Waller. Kol. Për cilin e vazhdush me kolin nga i mërë Tahiri që një e cilë luftetari madhi lojës e basketbolit. Një Elliot Cole në vjene gjuajtjeve të lira. Gjashtë djetë një në favorin e Trepqës. Sak nga vje gjujtjeve të lira. Një pike përsi për Ponte Prizrenin. Mark Doris. Nër Tahiri për 3 pik. Gjujtje e dobet të ti. Ndon Scott. Gjithje Scott. Nuk shënon skuadra vënda se njësët për para Mark Doris. Që e shkon deri në fund. Duke realizuar 64-63. Waller. Elliot Cole. Realizon nga një pozitë e vështirë. Zizëm të një tek banka e rezervave të skuadra e Ponte Prizrenit. Kryshë në ndeshje të tila ku rezultati është ngusht, ka dhe momente nervozizmi, por jo deri tek egzagerimi i situatave. Gabim teknik dhe në vire gjujtëve të lira do tjetë Mark Doris.
edhe njerë, po shohim situatën e pak ma hershme. Dhe kjive primi Arnor Rifatit. Që në vjen e gjujtjeve dhe lira do tjetë Mark Doris. U përjashtua pra nga loja në Rifati pas ati veprimi që bëri. Tentimin e parë nga vija gjojtjev të lira Mark Doris. Ko që realizohë në tentimin e dytë. Edhe topi do tjetë për skuadrën Mitrovicase. Shikojmë se është vendosur lartë atje në palestër Arnor Rifati. Pati një moment nervozizmi. Mark Doris, gjojtje për 3 pik nuk shënon. A Jaza i kërce në fazën e mbrojtjes. Scott, shkon deri në fund. Por vendos të pasoj për Waller, edhe një Scott gjuan për 3 pik. Er koqa Dwayne Miner ka shkaktuar gabim personal. Në fakt është gabim i 4 dhe jo i 5. Shqito që tjetë 3 gjujnjë të lira do t'i ketë në dispozicion në Scott. Nuk realizon në tentimin e parë. 65-65 rezultatin e 3 minuta e 16 sekonda dheri në fundin e ndeshjes. Nërkos në tentimin e 2 të realizon Scott. Edhe në tentimin e 3, 67-65. Mark Doris. Vetëm Mark Doris shkon deri në fund. Është depërtim i jashtëzakonshëm i Dorisit, cili realizon pikën e 21-të. Gjithë qka e barabar, 67-67. Brandon Scott, Waller. Gjithë një Waller. Nuk kemi shën e me mërë topin Zekiqi, Mark Doris për Miner, i cili e ngulit këtë top dhe e kalon e përsi skuadrën e ti 69-67. Scott, nuk shënon. Shkakton personal atje Burim Zekiqi. Po që largohet nga loja Ajaza, inkuadrohet në loj Matoshi. Si do që tjetë, Bremen Scott. Ka 2 gjujtjet e lira tani. Shëno në tentimin e pare. Në të dytin jo, mirë po kërcen Urim Zenelaj, por e pengon në mënyrë të pali jush me atje Veslika Zemi që shkakton personalin e 4-t. Nuk i pati mirë punët trep që asonte me gabime personale. Një pik e përsi për skuadrën Mitrovicase. 68-69. 2 minuta 23 sekonda deri në fundin e ndeshjes. Nuk
nuk realizon Zenelaj asnjërën gjuajtje të lirë. Largohet nga loja pas 5 gabime personale. Relativisht loj e dobët sonte Dwayne Miner, e cili nuk tregoj ato që është pritur ndoshta nga zyrtarët e skuadrës Treqës në balavaqimin e sontën. Ke përsi për Trepçen, 68-69, 2 minuta e 4 sekunda deri në fundin e ndeshjes. Sa duket i është kërkuar Armori Fatit nga qyshtarët që të largohet nga palestra, shkoj në zhveshtorë, pikërisht atë gjë ka bërë i trajneri Ponte Prizrenit. Cilë të vëprim, ndoshtë është dashur të bëmë të qysh në momenti kur përjashtua nga loja. Ndeshja me këto dy gjuajtje të lira të Brandon Scott. Nuk realizon në tentimin e parë. E në tentimin e dytë është Isak Scott. Gjithçka barabar, 69-69. 2 minuta saksisht deri në fundin e ndeshjes. Mark Doris. A zemi e hum topin. Pasimi Waller. I lirishte Scott Elliot Cole. E kjo Elliot Cole. Gjuam për 3 piki. Sakt është Elliot Cole. Dhe tani skuadra e Ponte Prizrenit është në përsi 72-69, 1 minute 32 sekonda deri në fundin e ndeshjes. Tani i ka të gjitha mundësi skuadra e Ponte Prizrenit që të tregohet e kujdesme dhe që noj fitore në ndeshjen e sondme. E vështirë vjetë një Trepçen që të bëjë diçka më shumë sondë vendimtar, ndoshta do tjetë aksioni i radhës dhe skuadrën Mitrovicase. Një minute 32 sekonda, dhere në fund 72-69.
Dores. Adriano Gio. Mer Tahiri. Burim Zekiçi. Gabim na hapa nga Burim Zekiçi. Aksion i ri për skuadrën Prizrenase. Elliot Kol. Vojtje e mirë nga skuadra Mitrovicase. Betet në aksion skuadra e Ponte Prizrenit. Scott. Gjithje Scott. Gabim personal nga Burim Zekiçi. Personalja e tret në ndeshje nga Burimi. Gabim teknik atje për Imer Tahirin. Dimsin e Ilir Selmanit. Nuk e durua nervozism në ti gjyqtarët e ndeshjes. Një minut deri në parë fundim. Elliot Kol realizon në vire gjojtjeve të lira. Realizoi në tentimin e parë nga vije gjujtjeve të lira. Edhe erën e dytë është i sakt. Minuti fundit i ndeshjes. 75-69 për skuadrën Prizrenase. Urim Zenelaj. Farë. Kalimi atje që farë. Dëpërtimi i Skot. E qëli realizon. Rkoqa. Treshe tjetëre. Burim Zekiçit. Êshtë treshja e 4 conte. Vetëm 2 pike për si për skuadrën vendase. Waller për Elliot Scott. Gjithje Kol. Quar atje për 3 pike Matoshi nuk realizoi. Elliot Kol. Kondërsun tani skuadrës Mitrovicase për mes Mark Doris që realizon. Realizon Mark Doris 17 sekunda e 4 të qintat deri në përfundimin e ndeshjes. 77-74. Shumë pa kohë për skuadrën Mitrovicase, me gjitha të në basketbol sekundat shpesher ka qenë pyetje që të bëjnë donjë rikthim skuadrë që ishte duke umbur, por ka pak gjasa që skuadra Mitrovicase ta bëjë një gjë të tillë siç e bëri para 2 xhirove në Gjakov në Shanin Ushi ndaj Rahovecit. Edhe diskutimi përmes telefonit të Arnori Fadit me ndimësin e ti.
77, 74, 17 sekunda e 4 të qindat deri në përfundim. Çfarë loje sonte të ndëruar shikues në Sezai Suroj. Dalet kol në mënyrë të pali joshme nga kapiteni Valdrin Hajiu. 13 sekunda e 8 të qintat deri në përfundimin e ndeshjes. Largohet nga loja Urim Zemelaj. Nëse pëson disfat sonde Trepqa, pësoj disfatën e parë pas ndeshjeve, pa humbje, ndërko që nëse fiton Ponte Prizreni, dhe tjetë fitoria e parë pas 4 humbjeve Ravazi. Shënon atje 2 gjuhet e lira. Elliot Cole, aksion tjetër, sun tjetër, Scott, dhe këtu ka përfunduar gjithë shka të ndëruar shikues. Urim Zekiqi për 3 pik, nuk realizon kësaj rave, por shënon Besnika Zemi, si do që tjetë, shënon fitore, sonte Ponte Prizren dhe Trepqës, 81-76, fitore merituare skuadrës Prizrena, se kujtojmë që më efikasë të skuadra venda, se ishin Brandon Scott me 15 pik, nga 12 pik realizuan Waller dhe Brentford, në anën tjetër të skuadra Mitrovicës e Mark Doris, qënoj 21 pik, dhe 15 asistime, double-double. Ramadan Zekiqi realizoi 18 pik. Ka të saj përket kësaj ndeshje të ndërruar shikues. Vërtet loje i jashtëzakonshme të dyja skuadrave. Bashkë të dëgjojmë me sërish në transmetime tjera. Mirëmbrëmje.